Ambasadori e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Yuri Kim, ka qenë sot në Durrës, ku ka ndjekur nga afër punimet që po bëhen për restaurimin e murit të Kalas. Ambasadorja Kim u shpreh në fjalën e saj të rastit për historinë e jashtëzakonshme që ka Shqipëria, duke nënvizuar edhe faktin se ka qenë nderuar të vizitojë shumë monumente arkeologjike. Kresi që të gjithë jeni në dieni, Shqipëria është një vend i jashtëzakonshëm, ka vërtet një histori shumë të pasur. Unë kam pasur mundësinë që të vizitoj kështillat e saj, villat, urat, vepra të artit dhe madje mbetjet e qyteteve të fuqishme antike. Shumë prej këtyre monumenteve kam pasur mundësi madje të vizitoj me mikën time, ambasadoren Elta. Kim theksoi gjithashtu se SBA është krenari që është pjesë e përpjekjes rindërtuese. So we're not only proud ne jemi vërtet shumë krenar si ambasadë e Shteteve të Bashkuara. Kemi pjesë e kësaj përpjekje rindërtuese përmes fondit të ambasadorëve të Shteteve të Bashkuara për ruajtjen e trashëgimisë kulturore. Jemi krenar edhe të jetë kënaqur që të mund ta bëjmë këtë me miqtan të ambasadës suedeze. Qeveria amerikane ka dhënë një fond prej $800,000 për rikonstruksionin e 4 objekteve të rëndësishme të kulturës, historisë e arkeologjisë shqiptare që u dëmtuan nga tërmeti 26 nëntorit.